Pas shumë vitesh munges, vjen në Pogradec shfaqja e cirkut. Ditën e shtunë, cirku i Tiranës do të japë shfaqje për fëmijët e shkollave në ambientet e kinemas të qytetit. Për organizatorin e këtij eventi është hera e parë që një shfaqje e këtyre përmasave organizohet nga cirku i Tiranës në qytet. Xhelal Halili premton spektakël dhe argëtim për fëmijët. Pas shfaqjes të njëjtë në Pogradec, cirku do të udhëtoj më pas drejt Korçës. Po, faleminderit për intervistën. Po, është hera e parë që startojmë në qytetin e Pogradecit. Pas qytetit e Baratit, ku ishte një shfaqje shumë e suksesshme, për zgjodhje me qytetin tuaj të bukur piktoresh të Pogradecit. Jemi për herë të parë në Pogradec. Kjo shfaqje është 60 minuta, ku ka element artistik të kryshëtuar me klaun, me numër shpejtësit, me akrobat, me gjunglime, me të gjitha, është një shfaqje për moshat e shkollave nënvjeçare. Një shfaqje e arritur artistikisht, shumë e bukur dhe e pëlqyeshme nga gjithë moshat e shkollave nënvjeçare. Vim për të parë me dëshirën e mirë që tarktojmë dhe nxënësit të qytetit të Pogradecit në këtë shfaqje të bukur, që ka vite e vite që cirku i Tiranës nuk ka ardhur në qytetin e Pogradecit. Besoj pak a shumë kjo është si një provë për të ardhur sërish më vonë pas. Po, besoj se është edhe një provë që ta pëlqejm dhe përsëri vim qytetin e Pogradecit. Po besoj se do kemi suksese në rradhës me një shfaqje aq të bukur artistikisht.